Karitas Kosova sot ka pranuar një donacion me mjete lëvizëse që do t'a lehtësojnë jetën e personave me aftësi të kufizuar. Një delegacion nga organizata Malte Iser ka ardhur nga Gjermania në Kosovë për të parë gjendjen e kësaj kategorie e për të identifikuar nevojat e tyre. Alfred Pietri nga Karitas Kosova ka treguar se pajisjet që sot i pranuan do të dedikohen për personat me aftësi të kufizuar në Ferizaj, teksa një pjesë tjetër do të dhurohet për Institutin Special në Shtime. Jemi sot bashkë me zotin Klaus Meyer nga organizata Gjermane Maltezer, e cila në mënyrë të vazhdueshme që disa vite na përkra me shtretër për të sëmur, me gjëra për cilëse për këta pacient, me karroca invalidore, shumë pajisje tjera, me materiale higjienike, me veshmbathje, cilat pastaj dedikohen për njerëzit në nevojë në Kosovë. Shfrytëzoj këtë rast që t'i falenderoj përzemërsisht në emër të Karitas Kosova dhe në emër të përfituesve cilët përfitojnë dhe kanë një jetë më të lehtë në sajet të këtyre ndihmave. Është një bashkëpunim i rregullt. Sot kemi një delegacion nga organizata Maltezer, e cila ka ardhur në Kosovë, do të qëndroj për 2-3 ditë, ku do të kemi vizita, takime, për të përcaktuar perspektivat bashkëpunuese, por sigurisht edhe për të bërë një vlerësim të gjithë bashkëpunimit që ne kemi me këtë organizatë, cilën edhe një herë shfrytëzoj rastin, t'i falenderoj për ndihmën që japin për popullin e Kosovës. Ka shtretër lëvizës elektronik me rrymë, cilët ju mundsojnë pacientëve që janë në të lidhur për shtrati për një periudhë të gjatë, një qëndrim më të mirë, të kryejnë funksionet e tyre më mirë, sepse lëvizje në disa pjesë, ka material higjienik, ka veshmbathje, ka thash karroca invalidore, pjesë tjera për cilëse që ju vynë personat dhe mos personave me aftësi të kufizuar për banjo, për kryejnë funksioneve tjera. Përfaqësuesi i organizatës donatore ka thënë se kanë bashkëpunim të mirë me Karitasin, teksa tash e 15 vite dhurohen kontingjente me pajisje të tilla e të tjera. In unserer Region leben sehr viele Menschen. Ne jemi një delegacion nga Gjermania, dhe më thonë na jemi prezent prej 2016-ës, ku në fillim kemi bashkëpunuar për mes në Ministrinë e Misioneve Sociale, mirë për tash në bashkëpunim me Karitasin, e zotin Alfred, e zotin Paul Bakia, kemi një bashkëpunim shumë të mirë, edhe të thuj së është kontingjenti unë i 15 më duket me radhë, edhe kështu që tash jene ardhë që në ditët në vijem të kemë edhe do projekte tjera me mundu me më përmbush të gjitha kërkesa që ka këtë vend. Biznesmeni shqiptar që jeton në Gjermani u bë shkas që të ndihmohet Kosova me këtu pajisje, ndërsa jeta larë Kosovës ka motivuar Hetem Isinin që të gjej mundësi për të ndihmuar njerëzit e këtushëm. Për mes biznisit që kemi atje, na kim, do më thonë, vazhdimisht me Maltezerin, edhe kështu që ka qenë një pyte ime pëse nuk i ndihmojmë Kosovës. Edhe këta anë më kam pasbojnë një pyte për ajtë që nuk treket në dena, nuk e hapëm. Edhe kështu që në 2016 kanë arë njërës vetëm për vizitë këto, edhe kam po që kjo vend vërtit ka nevoj për ndihma, edhe për kësi sendet, për vetëpatje, karuca invalidore, edhe sendet ndryshme higjene ose spitalit, edhe kështu që kam fillu edhe falë për shumë zotit Majer edhe kolegve tjerë që në ndihmojnë, që të jemi tamë një ekip shumë e mirë edhe bashkëpunojmë me partnerët tonë si ose Karitasi, edhe kështu që ne ka mundësu dhe ne ka bo punën shumë atlet me ndihmu këti veni. Edhe shumë krenar që më ka dhënë edhe mundësia që është atëherë edhe sot kam qepë se cilë bashkët detarë që jetën vendet e si nësikun përshamë në Gjermani ka qepë me ndihmu gjithë mund Kosovës dhe vendet. Është shumë e rëndësishme se na kem qepë diçka me i këthy këti vendi. Tani një mundësi na vetë mja ka qenë që për mes ndihmave humanitare mja bo këti vendin i të mirë. Edhe kështë që unë nga jëmë nga 2005-a, dhe me thonë përmi 25-30 vjetë të ise. Edhe kështu që jam shumë i lumtur kur njihna këtu, kur jam në mesin e juve që kam mundësi me një mund këti vendit.